Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Nuk e duroja dot më. Gert Vaso shpjegon arsyen e ndarjes nga Enada. Balerini i njohur Gert Vaso ka folur për herë të parë publikisht mbi ndarjen me balerinën Enada Hoxha, duke treguar së fundmi se përfundimi i martesës erdhi si pasojë ndryshimit të prioriteteve mes tyre. I ftuar në emisionin e Grida Dumës, ai zbuloi se ndërsa Enada ishte shumë e përkushtuar në mënyrë ekstreme ndaj karrierës, për të kishte kufi dhe profesioni nuk ishte çdo gjë. Ai u shpreh, është shumë e vështirë të punosh me gruan. Tregon ai duke shtuar se ai punon vetëm sa i jep kënaqësi vetes dhe nuk shkon deri në ekstrem. Ai la të kuptohet se angazhimi i madh i Enadës në balet ndikoi në raportin e tyre, duke theksuar se i është dashur të bëjë sakrifica personale. Gert Vaso nuk e fsheu dhimbjen dhe ndikimin që ndarja ka pasur tek ai, duke e përshkruar si një periudhë të errët. Ai dhe Enada ishin një nga çiftet më të dashur të skenës shqiptare, prandaj lajmi i ndarjes së tyre surprizoi shumë fansa. Ai tregoi, në këtë jetë, nëse në një moment të caktuar në fund të fundit Nada humbi mua, unë kam humbur më shumë se aq. Ka humbur veten time, kënaqësitë e mia, personalitetin tim, karakterin tim. Për mua baleti nuk është çdo gjë. Për të ishte çdo gjë. Prioritetet tona ishin të ndryshme dhe kjo gjë na pengonte. Gert Vaso e mbylli duke thënë: "Humba veten time, prandaj dola fare nga ajo marrëdhënie." Kjo tregon se balerini u distancua nga vetja për hir të marrëdhënies, duke mos e konsideruar baletin prioritetin e tij. Madje ai tregon që për të baleti ka qenë vetëm shtysë e gruas së tij, sepse nuk ka qenë vërtet pasioni i jetës së tij.